Qeveria ka vendosur të trefishojë çmimin e energjisë elektrike për ato familje që kalojnë fashën e 800 kW. Në bazë të këtij vendimi, çdo kilovat që kalon mbi këtë fashë do të paguhet me 42 lek, ajse parashikon çmimi i tregut. Lajmin e dha kryeministri Edi Rama gjatë prezantimit të paketës së dytë antikriz. Kemi një numër konsumatorësh rreth 6 apo 7% të totalit që konsumojnë më shumë se 800 kW dhe aty bëhet fjalë për konsumator familjar me vila, me pishina, me obore të gjëra, me ndriçim dekorativ e kështu me radhë, për të cilët mendojmë se ka arritur koha që nuk mund të paguajmë buxheti i shtetit dhe çdo kilovat mbi 800 do të paguhet me çmimin e tregut. Paketa antikriz parashikon edhe indeksim të pensioneve në masën 9.5%, ndërsa nga ky vendim do të përfitojnë 674.000 të moshuar. Do të kemi një riindeksim të pensioneve të llogaritur me normën e inflacionit, shkon në 9.5% si indeksim tërësor i këtij viti. Bëjmë këtu një ndërhyrje për një indeksim me 7.5% për të gjithë personat me aftësitë kufizuar. Kryeministri Rama njoftoi edhe rritjen e pagave për administratën, punonjësit e policisë dhe ata të burgjeve, ndërsa deklaroi se paga minimale do të rritet nga 32 në 34.000 lek. Do të rrisim pagat për administratën dhe do të rrisim po ashtu pagat për policinë e shtetit dhe për policinë e burgjeve. Rrisim pagën minimale nga 32 në 34.000 lek. Paketa antikriz është konceptuar si një mbështetje afatmesme, ndërkohë që Rama bëri me dije se ende qeveria nuk ka në plan mundësim për kufizimet e energjisë elektrike në orare të caktuara.